kove të fundit kemi parë lajme të lloj-llojshme sa i përket rap artistit Fero. Do të dënohet me kaq, do të dënohet me aq. Mirë po materialit të cilin do të ndjekim në vijem. Ju tregon të vërtetat rreth procesit gjyqësor ku mori pjesë edhe Fero. Për detaje më të holcishme, e ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga kolegu ynë Angel Hamite. Vëmendja nuk i ka munguar as njëherë. Që prej ditës së parë kur u bëj njohur për publikon, Fero ka ditur gjithmonë të jetë aktual. Në vitet e ti të hershme, krahas muzikës, stilit ndryshe dhe qasjes krejt unike në raport me mediat, Fero diti të krijoj lajme edhe për sherrë të kohë paskoshme. Ky kapitull tashmë është i mbyllur me dry nga reperi që po shkruan tjetër faqe për jetën e ti. I rritur me përgjegjësi si familjare mbi gjitha edhe si baba, reperi nuk prodhon më lajm për të tilla gjëra. Por, deshi apo nuk deshi, janë disa ngjarje nga e kaluara dikurshme që po vazhdojnë ta ndjekin deri të zgjidhen në tërsi. Njërës prej tyre, konkretisht të fundit të mbetur, Fero ja vuri pikën këtë javë që po lëm pas. Për gjatë muajve të kaluar, mund keni lexuar shumë çka. Fero rrezikon burgun, Fero do të dënohet për sulm me lloj-lloj titulli. Fjala është për një përleshje të 3 viteve më parë në Prishtinë, ku 3 persona që do dalin para gjykatës, mes tyre artisti, ngarkoheshin për vepra të ndryshme penale. Në orën 13:15 të sëmërkurës, ai i shoqëruar nga miqtë të tij, 15 minuta përpara nisjes së seancës fillestare, shkelje në pallatin e drejtësisë sipas thirrjes së kërkesës për privë, nuk deshi të flasë para vendimit. Ndonëse spekulimet kanë qenë të shumta, reperi akuzohet vetëm për një vepër, sipas kodit penal. Rënit shabonë për vetëm benonë në bajtën përësi kontrol ose pose bim të fatë të rëzurat të armën në gandini 3-4-4 të agrante një këtë për akës. Tu e më kontrolove në shtetit që vajtë zonë aftakuzën, dhe gjanë në Romandja. Si pas regullit të seancës, radha i erdi prokurorit, Arment Hamiti. Në kohën dhe vendin e përshkuar në si në dispozitivin e forës të aftakuzë, deri sa i panderi me Metelçani ka qenë duke së njëtë dëmturin e Rënd Bajrami, i panderi Avdulla Islami, i kishte drejtuar në kokë një mjaftë metal të rrezikshëm, me të cilën seriozisht e kishte kanos të dëmturin Lirat Bajrami, duke thënë që të largohej nga aty në qëllim të friksimit të tij, duke shkaktuar të njëjtë frikë dhe ankth. Me këtë i panderi Avdulla Islami ka kryer veprën penale kanosje me përdorim të njëjtë rrezikshëm nga neni 85 paragrafi 4 lidhur me paragrafin 9 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Kurse në kohën dhe vendin, si të përshkruar në dispozitiv të parë, kësaj akt akuze i panderi Feronet Shabani ka mbajtur në pronësi kontroll dhe posedim një elektroshok me bateri firmës TW-801 Type në shkelje të ligjit batushëm lidhur me anën të tilla. Me këtë, i panderi Feronet Shabani ka kryer veprën penale mbajtja pronësi kontroll ose posedim të armëve nga neni 374 për në kodit penal të Republikës së Kosovës. Avdulla Islami akuzuar për veprën penale të kanosjes me përdorim të mjetit të rrezikshëm dhe Mehmet Elshani për veprën penale të sulmit u deklaruan të pafajshëm, teksa reperi për posedim të elektroshokut me të cilin nga mos informimi kishte shkuar edhe në polici, pranoi fajsin dhe shfaqi pendesën. Unë jë mendu që kom bajta gjë, do me thonë, vërëndësi të emë, po unë në atë momente, në atë kohë, do me thonë, nuk e kom dita e bateria që është, do me thonë, Avokati Basri Morina në seancë ku mbronte klientin e tij, reperin e famshëm, kërkoi që të shqyrtohet rrethana lehtësuese pas pranimit të fajit. Propozoj që të merret si rrethana lehtësuese me rastin e shqiptimit të dënimit. Miratimin e fajsisë propozoi edhe prokurori Hamiti. Propozoi gjykatës
miratoj këtë pranim fajësie. Të pandyrin tash pol fajtuar. Për shkak të natyrës së ndryshme të veprës për cilën ngarkohen të pandehurit dhe situatës së pranimit të kryerës për veprën e posedimit të armës, lënda u nda dhe për Feron, vendimi nuk vënoi. Atë këtë gjë në fund fare se shpallja e gjykimit për të akuzuar Feronit Shabot do të bëhet sot. Ora 3:15. Rreth gjysmore shkëputje. Fero ishte i vetmi që u kthye në seancë, sepse teksa procesi për të akuzuarit e tjerë do të vazhdoj, atë priste verdikti. Reperi shpëtoi qelizë duke u dënuar me 1000 euro gjobe, cila nëse nuk paguhet, konvertohet në burg. Dënimin me gjobë do t'i zavoncej me dënim burgimi, ashtu që për çdo 20 euro gjobë do t'i llogaritet me dënim burgimit. Obligohet i akuzuari që t'i paguaj shpenzimet e procedurës penale dhe atë në emër të paushallit gjyqësor shumën prej 50 euro, në emër të fondit për viktimat të krimit shumën prej 50 euro, gjitha punë dhe atë për të qeshmeria e këtij pagjykimi. Në mbështetjet nivit 282, paragrafi 1 i kodit procedurës penale, dhe nivit 374, paragrafi 3 i kodit penal të Republikës Kosovës, arma e tipit elektroshok me baterie firmës TW, 801 TYPE do t'i nështrohet konfiskimi. Me kaq mbaroi drama. Feron me shumë gjas nuk do shohim më në përgjykata. Për prive, a i shpalosi për shtypjet pasi mbaroi punë me drejtsinë kosovare. Nuk dha vendimi, për shtypja jote për ta? Për shtypja është një vendim taman që do është më konë, une si gjde i ri, kjo ka ndollë, do me thonë, kjo është një kapitull në vitin 2018, do me thonë, ju lus gjithë trive, do me thonë që mbajnë sene jo të leqme, mës me majtë sene jo të leqme me veti, dhe më fokusu ma shumë të familja, mi dasht njerës dhe do me thonë milion probleme. Por pos në gjukata, është patë vendim, po edhe me palen me cilin ka pas konflikt, do me thonë edhe me taj në regull? Me gjithë jëmë regull, une vetëm kom qef me punu për fonsat e mi, me pru muzikë të mirë, do me thonë nuk kom qef më mirë me kësi farë loj gjonav. Ky loj gjoni që kom marrë sot këtu është 2018-ës, do me thonë ky kapitull mbyllë 2018-ën, po vequne po jëmë gjyku sot për një sen që ka ndollë 2018-ën. Në sanë s'ket bashkë për shkak se Landa dhe Rasi është bashkë me ishë menagjerin, qëfar përshtypje pat po me nej takimi? Përshtypje e mirë, kena bashkëpunuar bashkë 4-5 vite bashkë, do me thonë vetëm përshtypje e mirë. Feron nuk e lam pa e pyetur pak edhe për jetën private dhe përgjegjësitë e reja si baba. Tash je edhe njëri familjar, sot ka ndryshu kjo periud? Muna me thonë që 100%, 100% sepse tash kom qef, do me thonë, më konë, jeshta probleme, jeshta gjdo seni që është i keq njët, do me thonë kom qef më koni mirë, sepse kur që kënë shpe, kom qef apet, do me thonë me shku me qafë që i kënë tem, me puthë që i kënë tem, me nejtë me që i kënë tem, s'kom qef, do me thonë, me mdollë, mos me mujtë me shku në shpe. Roli si babë, këta mujë, jënë bodë disa, për ty si babë, për Arbenitën si nanë, i fështiri letë? Tash pëdallim jetë private, geng, i letë. Okay. Let, po. Faleminderit shumë për intervistën edhe ju përshëndes shumë. Shihemi gang, shumë shpejt Bella. Gang. Më shumë kohë për familjen e për projektet muzikore, gjërat të reja po vinë.